Mirëmbrëma dhe përshëndetje të dashur teleshikues, mirë se takohemi në emisionin Arom Shkodre. Ne vijojmë me tematikën tonë, me gjëra interesante që na lidhin me këtë qytet, që t'i vi tamam Arom Shkodre pikërisht në studion tonë, dhe kjo vjen edhe përmes problematikës, por edhe përmes kulturës, edukimi, pra ne mundohemi me emisionin Arom Shkodre të prekim të gjitha fushat. Bile mundohemi të gjitha moshat. Dhe me që jemi tek moshat, tashmë është zgjedhur një temë që vërtet që ngacmon pak moshat e reja, por jo se nuk mund të përfshihen ata që janë mbi 40 e sipër. Për shembull, ju ka shkuar ndonjëherë në mendje që të bëni një tatuazh? Pranvera është përpara, ditët e nxehta po afrohen, do kemi mundësi ato palltot dhe të ekspozojmë krahët, këmbët tona. Dhe të gjithë ata që i pëlqejnë tatuazhe kanë një mundësi të mirë për të filluar dhe menduar se çfarë konkretisht do të bëjnë. Mirpo, unë e di që në emision sonte kemi edhe nga ata personazhe që mendojnë unë të bëj tatuazh. Po more, në qo se i ke thënë jo deri tani, në ndishtë në këtë transmitim sonde se mund të ndrosh edhe mendim. Gjithësësi, jeni të lirë për të zgjedhur dhe për të zgjedhur një herësh. Atëherë, për të folur për temën e sotme, unë kam ftuar një djalë shumë të talentuar në fushën e tatuazheve, Gysi, mirë se erdhe në emision. Në është për ftesën në fillim. Njerëzit thrasin Gysi, po përse gjatë i emri Gysit? Ergys. Po, edhe mbi emri? Ibrahimi. Në flasim pak Gysi nga jesë, gjithë Shkodranë duan da din Gysi Ibrahimi nga jeti? Ibrahimi nga Shkodra. A, nga Shkodra, ti e Shkodranë 100%? Puro Shkodranë. Shkodranë, po. A, okej. E morët vesh, u hoqë tani mundësia e parë, që thatë, jo po ka ardhur, jo po nuk i dim se qëfar do përdor, jo po esensat e tjera. Që ndronë me ne se do flasim gjëre gjatë për tatuajet. Gysi, sa ko ke me tatuajet që meresh? Unë merem me tatuajet që ishë në 2018, që kam vazhdu duke e pëlqy si... Para se të donë të pandemia? Po, po. E kam pëlqy si profesionë, më kuptar edhe kam vazhdu, avash duke rritë cilësin, duke punu ma shumë. Kam bërë kurs, bas kursit... Po, që në dikoj për herë të parë? Ndëko që regjizë do t'i lutesha që të vendosë, pëse unë e di që kur eshja shumë e madhe, po shumë i rikjo Gysi, a bën nga ato, ta mama, ato tatuazhet e mira dhe cilësore, po pa tjetër ma unë u befasova dhe pra ndaj nga kjo befasim e thira Gysi në studia. Mirë, ja ku kemi edhe momentin që Gysi po punon, Gysi në vitin 2018, a kishë ndaj diska që të nëziti, që gjithmonë bëjë se bebë dikush që nga futë nga truk? Në them të drejtë, po ishtë një shokim, i cili quhet Albert Vothaj, të cilin e përshëndes shumë. E kemi pas dhe në emision dhe ne e përshëndesim, ka qënë personajë i... E ko kanë njëri që më ka shty ma shumë për me vazhdu këtë talent, në më handu që mund të quaj talent. Më përpara vizatoj e Gysi? Po, vizatoja, po kam marrë pjesë në shkollën 9 vjeqë, kam marrë pjesë shumë kurse që janë ba me shkolla, kam fitu që një ba, po thjesht kam pas vizatim, nuk e kam pas idin që mund të bëhem tatuazhist, apo më thjesht. Sa fantastike. Albertin ka shty shumë. Pra ti re nuk si njeh Albertin? Albertin e kam njoftë nëpërmjet punimeve të tija, isha amator, më thon drejtën, nuk ka se isha në fushën e tatuazheve fiksi, më thon që jam dikush, edhe pse po i baj lag ose pse po i shkruaj se shumë artista kanë bezdi këtë gjë. Dhe më hap kuptan as diçka kështu. Edhe e përgëzosha për punën e ti, jam kuptuar. Para se takoj Albertin, e kishe provu, si që bëjmë në eksperimente njërë të njërë si në ndërë? Por kam provu, pa kam provu në mënyra tjera që për shamull janë do gjana fix për tatuar që mund provosh. Janë da copa elastike. A nuk e filluar direkt në trupin në njeriu që ka ende punimin të në të pari? Punimin të në parë, po e kojnë, por kena bëhet në më thonë në kurs në copa lëkure që janë si me të thonë ty... Pra ti kalove direkt në kurs, ti e kishe dëshirë, por nuk është se eksperimentove mbi... Jo. Mbi trupat e janë familjarë gjithmonë që bëjnë kurban në raset të tida, po ti i e lënë qetë ata, nuk i ke bëjnë kurban. I ka lënë qetë se kanë dashë asë ti. A, në familje të nuk e duan të tuashe. Të penguan kur nise kursin? Në fakt, në të fillim më mërën si gjo kotë, të më kopten se shikoshin tipin tem që nuk isha fort për atë pun, por që e dola. Do me thëmë prindit tu kishin plakë për ty që ti të bëhesh e qëfarë, do me thëmë. Por nuk kanë kanë adhe fort dakord ma zanat, se nuk e dishin që do shkosha ma gjatë. Po, me ndoni se është një profesion që në ditët e sotme është vështirë, e? Po, është vështirë, po, është vështirë. Me kanë dikush, jam kuptan me këtë profesion, se ka shumë talenta që kanë dollë të ri, dollin dita disë të ri, është pak e vështirë. Qarë, që të dominojë tregu. Ok, ti ndoj që një kurse Alberti, dhe Alberti është me të vërtet një tatuazhist shumë i talentuar. Po. Pasaj ti dole më vete dhe e barmën kë bëre të pare këtë tatuazh dhe... Pare të pare ka kënë shok të mi që i kam bënë thojza kurban.
E ka lalo tatuazhe të mira të para, domthonë që më kanë prej fillimit. Po, të bëri ndonjë telefonat prindi që tha çmi ke për djalit ose nëna, ti bash. Jo, nuk ka, kjo domthonë çështë kanë vazhduar vet zanatin e deri tash nuk kanë ndonjë kurrë ajo gjë. As kanë ndonjë kurrë. Jo, domethënë ankesa nuk ka pasur firmë vule ke vënë. Ja, asi gjë domthonë. Nuk kanë pas probleme, edhe gëzohem që s'kan pas probleme. Jo, kjo është gjë shumë e mirë. Po. Çfarë ka qenë ikona e parë fare që ke bër? Nëse kujton. Ikona e parë ka kanë pjesë për familjen, e cilës sot është edhe trend. Diçka për familjen, më kupton, ajo ka kanë një lloj shkrimit se në hapat e parë, domethënë që kanë vazhduar, nuk kanë marrë përsi për gjërat e mëdha fill, thjesht kanë marrë shkrimet. Shkrimet cilë është do artist që është amator do t'i marrin po, parë. Po, kam përshime një që shkrimet janë më të vështirë se sa figurët gjeometrija, po jo? Për mu jo, për mu jo. Jam praktiku shumë, do më thanë, në përmjet shkrimeve, kam bërë shkrimet, kam fillu, do më thanë, zdo loj shkrimi, zdo loj modeli, se mund ketë qënë modele, më kuptanë, jam bazu të këta, më pas, asha vashë. Kësi njerëzit ngurojnë shumë që të bëj një tatuazh. Faktisht, ka nga ata që e kanë dëshirë shumë të madhe, sidomos kur fillon ajo parada në plazh. Që ke marrë dhe pa ngronzatur, dhe pasaj ata që kanë tatuazhe duken perfekt. I shtojnë pikë vetes në vlerë paraqitjet e tyre. Në fakt sot është edhe trend me pas tatuazh, sidomos një djalë për shembull, pavarësisht se sot mbajnë shumë femrat janë më tashu si mund bëjnë tatuazhe. Ma aktive se djemt janë vajza? Po. Do më thënë klientet e tua më të shumë të janë vajzat? Më shumë të janë vajzat, po. Si ka mundësi? Po, këtu më befasove. Më shumë të janë vajzat se sa djemë. Edhe ka një diçka që më shumë dërën vajzat se sa djemë. Dhimbjen? Dhimbjen, po. E, po, dhe sa e ka falë zotin që ngruaj dërën dhimbjen e lidhjes që nga tatuazhi i provat e para. Parë mështë se ne kena kryu kushte që mund të realizojmë tatuazhin në mpirje. Shumica tatuazhe. Si është më mirë, me mpirja apo me dhimbja? Shiko, janë dam do persona. Do persona kanë dëshirë dhimbje me bëa tatuazh se i pëlqen dhimbja. Nuk është se është një dhimbje e madhe, po thjesht janë suma dhimbje, i pëlqen. Edhe vijnë. Kurse ka disa që nuk e durojnë, e më kupton? Po, çfarë e shkakton dhimbjen? Do të thënë, duat dhja e gjithë për e që futet, dhimbje, po. Në shfarë fjellësie futet? Janë do tipa për shemull, janë do tipa për shemull që dojnë me bo vetin dhe me kësi kam bo tatuazh edhe më ka dhimë shumë, më thoi za dhe me kësi të fort, a më kuptan dhe kam ka një fort, edhe thjesht shtin frike në kota, a më kuptan se nuk ashtë në e dhimje, kush në disi qa, mund të dorojnë zhdo kush. Fjellësia e futje së gjilëpërës është dhe në 2 mm, jo më shumë? Jo më shumë, ashtë krejt pak, ashtë në diqo krejt pak thjesht shtresën e parë të lëkurës. Zërëse të hypër në shpatu, 1000 mushkonja, i ngjarë? Lasë një mushkonja, më pak, 500 mushkonja. Nuk ashtë në e dhimje kushe të se qatë, thjeshtë e bajnë të mollë, më kuptan thjeshtë kanë që... Shkojnë në infekcione, unë po të bëjtë sa pyetje, për gjitha ata që kanë frikë. Kalojnë në infekcione për shkak të këtyre shpimeve? Infekcion, dhe më thanë, që se ti bëjnë një tatuazh tek një studio, je sigurt i 100%. Pse do thoshtë i 100%, sepse zhdo boj, zhdo top bojet, zhdo gjilpan, zhdo letë, zhdo gjo është sterile. Tash për deri sa zhdo gjo është sterile, nuk ka shansë që më të nëllin infektim, ose diçka që është bëha dhe me këtë të infektua tatuajë e tjere, nuk ka, nuk... Qarë? Nuk më se i hitu e bo tatuajë në studio. A, po, bo të bësh tatuajë në lokal, rrugë, aty ke shpresë sa bollë. Po, ka vende në trupin e njeriu që nuk duhet ta bësh, do të thotë, po filloj me këto pyetje nuk. Po. Do të thënë ka pjesë në trupin e njeriu që ti thua më mirë mos ta bësh pikërisht aty. Po, e ka te pjesa e gishtave, kam si fobi, jam kuptuar se pjesa e gishtave janë ato personat që kanë lëkurën shumë të bardhë, i mon si boj. Kurse ka do të tjerë që nuk i mon hiç. Ka kanë një grua që e kena pas... Përshka këse lahën duart vazhdimisht? Po, ashtë në vetë lëkurat që ndronë shpesh, nuk mund është bësh tatuazh tek pjesa e dorës, ose sipër, ose te gishtat. Pjesa e sipër e dorës, ose te gishtat, nuk mund është. Qarë. Po, se një grua... Po, një grua, ka një grua. Tentoj të abatit një tatuazh në gisht, të te pjesa e gishtet, të i thashti, i shtuash 50% ose të marë, ose të marë. A kuptan se, unë nuk marë, ose të marë, se ma mirë me a thonë klientit, a më kuptan se sa me të thonë klientit që që më bane, se nuk majti boja, tjerë se janë të kritikat, a më kuptan. Kemi nevojë cilësore në Shqipëri, sepse krijohet përshtypja që me qëto rrobat ne nuk na hyn malli cilësor. Jo, me rrobat kemi aftësinë të na hyn malli. Rrobat nuk e di, por bojnat janë cilësore,
Gjilpalat vuaret e artisti. Vuaret e artisti, o i mërë cilësore, ose i mërë jo cilësore, se kena dy kategoria, më kuptan? Çdo studio për mendimin tim Shkodër i ka gjilpalat i ka cilësore, se nuk ma do menja se më të marrë një cilësore, se ka të bajtë në edhe në punim, edhe në cilësi tatuajit, edhe në çdo gjë. Qartë. Ka persona që thotë nuk bëj tatuajnë sepse ndikon në gjakun tim, sidomos ata që kanë probleme me mëlçin. Po. Ja, dhe vërtet të këto, a ke studiuar ti vetë? Po, kam studiuar, edhe jam konsultuar me do mje, kam kuptanë, ka pasë raste që kanë pasë infekcion trupit, a nuk di si ta shpjegoj më saktë njerëz, a nuk i kam marr kur për sipër. Thjesht i kam thënë dy gjëra, shka konsultoja me mjekun e lagjes, më pas. Pra ti i teston, nëse personi ka probleme më përpara i hyn një pyetësori shumë të madh. Gjaja po që i vjen një njeri te unë, e marr në pyetje për çdo gjatë të jenë, a i ban reaksion, ka njerëz që i ban reaksion gjelpana, më kuptan, ka njerëz që i ban boja, që është kategoria e rana, më kuptan, por i marrin pyetje për asë në vazhdu tatuazhin. Ah, okay. Sepse duhet... Thuaj që personat që bëjnë tatuazhe nuk mund të dhurojnë gjak, sepse kanë një lloj përqindje në gjakun e tyre. Është vërtet kjo apo jo? Për mua nuk është e vërtet, sepse një persona që i kanë bërë tatuazhe, kanë bërë bojën e cilësore, se ta them. Edhe mbas 6 muajve ndron gjaku, si thojmë ne, që ndron gjaku dhe kanë dhurojnë gjak. Ok, pra ti nuk e ndonjë rast se nuk e dëgjuar, nuk e 100% i sigurt që nuk ulërojnë gjak. Nuk kupton thjesht që un mendoj që i ka dalë kjo shprehje nga që mjeku nuk e din sigurt ku mund ta kish bërë ti tatuazhin. Se nëse mund ta bash rrugë tatuazhin, normal që bonat janë jo cilësore. Gjysit ka ke vënë re ndonjëherë për shkakun ti ani mund të jetë gjyshi jot me mosh, i bëni dikur në ushtri. Me gjyqbar edhe me kështu. Që bëri një lapidar. Po, më ka nërësisht shumë si punë e kësaj që thë ti, i kam bëhë cover up, kanë pa shumica tatuazhëve të vjeta, kanë bëhë spironca dikur. Po, kjo ka qenë në mokë. Po, edhe i kena modifiku, i kena rritë që ti me modifiku. Pra ti i kompozuar diçka tjetër. Po, janë disa tatuazhe që degradojnë bëhen blu, dhe kjo nuk na pëlqen, dhe kjo na frenon për të bërë tatuazh, sepse unë e dua të zezë. Ta shiko, gjatë punimit tatuazhit e boja është 100% e zezë gjatë punimit, në më thonë kur kryet tatuazhit. Më pas fillon procesi shërimit. Gjatë procesi shërimit e hup 20%. E hup çdo tatuazh, nuk a dikur mund të thojmë mund të rrinë boja 100% e zezë, dikur që ka lëkurën shumë bardhë, edhe zeza është e zezë e fuqishme, edhe mbet e zezë. Po, sepse kush e ka me pak pigment lëkurë nuk e ka shansë. Po dhe 80% ja për shembull këto po i shikoj, janë mrekulli, ëh. Ja shikoj ngjyrën e zezë që është edhe te kjo, sa e bukur ajo. Çfarë mrekullie. Disa guxojnë shumë, bëjnë imazhe me të vërtetë në krah të kesh ose në shpinë, gjithë shpinën. Po, gjithë shpinën po. Është habitshme. Ajo që pam te shpina është sa kohë duhet për të bërë? Te shpina unë atë projekt që e pati, kena kryi rreth 4-5 orë. A bëhet brenda ditët e gjitha të shpina? Unë po, mërë ditët e marrë si qëllë me e bo. Aha, si procedur ka të mund keta me seansa, por, dhe më thonë, taman duhet me seansa, por gjatë seansave në lohet, më kam kuptan, lohet njëri edhe nuk lohet edhe lëkura, më kuptan, nuk mundet. Sa bukur kur shikoj dhe imazhet e femrave që dhe ti e the vetë që femrat janë ato që janë, ja ku kemi sërish një femër tjetër. Çfarë po bën konkretisht? Konkretisht ato bën një nën me një fëmijë, po kjo e kishte për zemër fëmin, edhe thjesht si ide kompozume diçka, nana në krem me fëmin e saj. Qartë. Çfarë kërkojnë më shumë? Më shumë kërkojnë gjana rreth familjes, diçka jo shumë ekstravagante. Mosha aty më thonë kurse djemë të ri dojnë zakonisht gjërat të mëdha, dojnë diçka ekstravagante. Aha. Cila është mosha më e madhe që vjen dhe kërkon tatuazh? Më e madhe që vjen ka kanë mosha 60 vjeçare. 60 vjeçare? Po, kanë. E kishte tatuazhin për herë të parë apo kishte edhe të tjerë? Po, kishte për herë të parë. Për herë të parë 60 vjeç? Pyeta po, e pyeta. Bam, si loja, më këtër e pyta se s'mu t'i thush. Po. Me pyta për tatuajnë, më tha, nuk pa i marrim, më tha, gjokë sa jetë, tha, du me e provu, tha, që ka, tha. Do t'i këtë mejtë marra gjithë jetë, ka dashu gjithë loqin, do të. Po, nuk më kalon, po, se t'eshme nuk më kalon, tha, burri,
Po, atë ato është. A ishte grua? Po, ishte grua, po, a, po. A grua 60 vjeç, po, po, jetë. Po, po, 60 vjeç. Po, dhe fasove prapë. Po, po, po. Aha, dhe nuk e kishte lëburi. Tani ishte me burrin prapë apo po, ishte ndar me burrin? Po, burrin prapë ishte. Po thjeshta nuk duha që më metë fiksim ta njëta. Po, çfarë bëri konkretisht? Inicialet e mesave, më duket. Të mesave? Po. Shumë interesante. A vin klientët e ti me një imazh që e kanë menduar gjatë, që kanë kohë që e mendojnë dhe që duhet ta bëjnë, apo janë frymëzime të çastit, se mund të pendohen prapa? Shiko, tatuazhi tamam janë gjana të çastit. Për shembull, nëse ti e mendon diçka i tash, edhe vjen e ban. Kurse po e mendon me për shembull sot dhe do i lësh kohë vetë që ta bëjë në verë, unë e mendoj ndihmave, ai nuk bëhet. Nuk vjen kurrë, nuk e ban kurrë. Jo, nuk e, edhe pendohesh shumë. Pendohesh nuk vjen e ban. Qartë. Ka tatuazhe që ti bie për herë të dytë sipër për riparim, për theksim po, të tiparit? Po, po, patjetër ka raste, ka pas raste, ka raste se për shembull i bim për herë të dytë nga çe gjatë shërimit, nuk e mund si duhet tatuazhin, e kupton? Nuk e mund si duhet gjaku që domethënë ne e pështjavim me letër që është fiks për tatuazhin, e kupton? Po. Edhe aja ka përgjësi që me shfryt tatuazhin, dhe më thonë, qos e boja që nuk e përballon më trupin, që nuk e thith trupi, pra po, e huaja del jashtë. Po, del jashtë. Edhe gjatë saj kohës, dhe më thonë, që e hek letën për rrët parë, duhet me kenë shumë kujdesshëm që ta pastrosh tatuazhin mënyrë tregu, ta mgojnë, dhe më thonë, mas me lanë me gjak, me boj që nuk është higjenika, më kuptan? Ka raste që i harrojnë, ka raste që nuk dojnë, ka raste që i thu merr një krem, filan krem, kupton? E marrë një krem që nuk është për atë punë. E merr më të lirë që s'është për atë punë. Nuk është për atë punë fare, kupton? Aha. Edhe krijohen situata të pakonçme që teknikisht duhet mishuar. Pra duhet, po e kuptoj. Pra duhet të ndiqen rregulla se shumë e rëndësishme. Nuk ka, po them prishet, po nuk është. Po mund të bjerë ajo cilësia sa të pak se ti bjerë. Se ti bjerë kur është zbarë, ta kupton? Po mund të zbarë. Por prapa është një diçka që mund të konsultosh me tatuazhistin, është një diçka që rregullohet, nuk është ne fantazi që mund thona që u më prish, a kupton? Qartë. Ka ndonjëri që pendohet mbas një javë? Ka pas raste do si ta them, mosh 18-19 që kanë parë, kanë një lidhje, për shembull djalë vajzë, kanë ardhe, kanë bë tatuazhin dhe masi javësh, dy javësh, janë ndarë. Dhe janë pendu, kanë ardhur tek te unë që them lu prap tatuazhin. Pra ti thua që partnerët, pavarësisht se mund të kenë për shembull mund të jenë fillim apo mund të kenë 20 vite martesë, në mënyrë absolute mos bëjnë partnerët. Jo, nuk e thamë atë gjatë, për thjesht mosha re është mosha re dhe pendohen, kuptan. Mund të pendohen për ta. Pendohen, të po, mëndon, dhe. Po shonë në këmë dhe në kratë, dhe është ta vëndet më të preferuara po, për të bërë, unë fakt ishtë a i mund të ketë malë për babaj dhe unë e vlerësoj se sa mirë e ke bërë t'i pare, por po, nuk jam shumë tek portretet. Ati të portretin, në fakt, ati kishte dek jati, kishte dek me kupër një smunjet keqe, dhe kishte malë për t'jatin, shumë. Ja realizume. I shumë bukur, do me thënë, unë nuk e kam parë fotografinë, po ku shikoj sa bukur realizimi është me dërte. Portreti po ka një 100% se... Ja, familja që theti po, marrën ashtë, para, dhe sa kjo e flutës shumë e bukur, ajo e flutës më të ndonë edhe mua. Cilat janë vëndet ku sugjeron që njeri unë të mos pendoj, që të bëjnë tatuar sa dhëtë vogël? Sa dhëtë vogël janë në inicialet e fëmijëve, që është një diçka që nuk pendohet në shkollë. Ku mund ta bëj inicialin e fëmijëve për shkakun? Si inicialet e fëmijëve mund të bëhen te pjesa para krahut. A te ke pjesa këtu, ëh? Që nuk krijon në situata të pakonshme si mund t'ikun, mund shihet. Po, nëse një fëmijë lind më shumë se një prind ka më shumë se një fëmijë, bie që të bëj një listë femërore. Po, më shumë se jo, mund të ketë më bën katër iniciale tash më shumë se katër iniciale. Katër iniciale, po. Jo, kemi dëgjuar. Edhe për më shumë, vazhdojnë kanga ata që bëjnë sot edhe 5 fëmijë. Po, po. Që i kanë me dëshirë shumë të madhe, mos u bë fasogjysi. Jo. Okej, okay, të shoh gjatë punës, studioja jote i e kompletuar me të gjitha? Po, gjitha, po, po. Jam i kompletuar gjitha, morim gjonat më shteta, se është diçka me, si të thamë, me diçka me, që duhet se zbën, me i po gjonat e shteta, se mund të penohet dhe i tjetë për një diçka që ti nuk e ke, e ke diçka të njërë ose nuk e ke. Po. Duhesh me po stana. E lidhur me tatuazhet të personifikon, do të thënë krijon një profil të ditë pse ke një tatuazh? Po, ka shumë njerëz që krijojnë një profil ty në mënyrë tatuazhit. Për shembull, dikush ka qef
gjonat horror, po themi, jam kuptan, e kuptan direkt në tip, direkt tatuaj, tipin e personit. Po, është i vonën mas gjonave horror. Po, mund të ndodhe kundërta që një tatuaj që ty të ka pëlqyer, të marrin të tjerët si një person rebel, apo të shka tjil? Po, është edhe kja pjesa, po nuk jam dakord me këtë pjesa, më kuptan se një njëri për shemë tatuajin është trend, mund të bojnë gjithë dukosh në botë, për shemë është shumë për hopër në tatuajin. Nuk gjen një, tri, ose një mosh që më thonë delikate që nuk ka tatuaj. Pra të gjithë të rinjë kryesisht kanë të tatuaj. E kujtojnë një udhim që kishte një sportist ciklist në Itali, u befasuan trajnerët kur e panë që ishte 18 vjeç dhe nuk ishte asnjë tatuaj. Faktikisht për trajnerët ishte diçka shumë e çuditshme, sepse lojtarët e tjerë kishin gjithë nga një tatuaj. Pra vërtet që janë mbushur të gjithë të rinjë me një tatuaj. Po, thash, trendash, nuk e ku i pështon. E kuptoj. Ekziston mundësia që mund të hiqet tatuazhi. Pra gjysi ti dakord të bën, po a ke edhe mënyrë se si ta heqësh? Për shkak dikush është penduar, do ta heqësh nga një pozicion, mund ta bëj diku tjetër. Jo, shikoj, kjo një pozicion më e bëj diku tjetër nuk është ai. Domethënë kur fiksohet dikush që ta heqë tatuazhin, më shumë e heq se nuk i pëlqen ose ka dorë një diçka më re. Ajo ka bërë dikur të vjetër. Po, për shumë tribale që kanë qenë dikur që kanë qenë. Po, tribale për shumë si janë gjysa ma tepër janë pendu për këtë gjë. Po, për tribalet, po. Tribale, nuk ka se i marrim për si për tribalet, një nër 100 vetë që mund të avin, mund të marrim për si për. Po. Sepse e tim që... Mund të modifikohet një tribal, se ka dikur që ka tribal, është penduar, modifikohet do të me në një mashtë tjetë. Po, bravo, me tribalin mund t'i bëjmë cover, më kuptan? Mund bëjmë diçka si për saj, por thjesht dankoha dhe shmimi është normal, është pakinohet, të më kuptan se jetë të mbolu një diçka që fështirë. Po, sepse duhet të modifikohet që mos duke në detaj. Kurse, përsa e për këtë pjesa, lazerit, heken tatuajet, nuk është se heken 100%, 85% heken. Edhe nuk ka asë një loj smunjet ose një qafthojnë, ka dy tipe dhoje lazerit. Ka lazer që mund desh 3.000 euro dhe ke loj smunje që mund nësh nga jo, besojon, nuk ashtë se ashtë i 100% sigur, por fletë shmimi se ashtë 3.000 euro një lazer, ku se lazer i tjetër ashtë 250.000 euro. Ashtë shumë dalim, ka shumë dalim. Pra duhet me ndohë shmire pra se da bërë, se këto parat të gjitha? Shiko, po kur shkashtë dikush të i studio, se për shumë kemi Olsi që është në Tiran, Olsi Tatu, ka lazer që i kushtar në 250 euro. E kam pyt për lazerin, më thash i shtetë, me ndosho që sa mu i shtetë mund tjetë. Pa. Dejt e 15 euro që i e përbalosha, më këptan se është mi i përbalushëm, kur më thash 250 euro. Ta shtetë e lazer atë cilësia, më këptan. Qar, nuk e kemi dena shmimeve. Ja, për shumë këtë tatuajsh, duke i parë këto video edhe ndosho duke i specifikuar, për shumë sa mund të shkoj afërsisht? Të janë tatuajsh që mund të fillojnë të 300.000 lekëshe. E gjitha kjo? Që punohet me bërë cilësore me shpime dhe gjitha? Po. Okej, shpime është i arsyshëm, dhe thoja. Shumë i arsyshëm edhe i lirë. Konkurojmë... Edhe i lirë. Po, konkurojmë trek me shpime, aty, amë kuptan, nuk ashtë se konkurojmë me shpime shumë nëllë. Jo, se e kujtoj që të shpime kanë qërë shumë vite për para në Shqipëri. Po. Kjo është një mundësi e mirë që e jep të rinjve Shkodranës, në cilë nuk e kanë fiqin ekonomike, por që ti me ndonë që më takizoj vetën a i tatuash. Ma njërë që me thithë klienta sa ma shumë që me mujtë edhe ame që me hapë ma shumë, kuptan. Se po t'ja fusim 1500-1600. E ka shumë të vështirë, se nuk është në mardhën e pune, i riu është... Paga shumë si ashtë si funksionon. Po, ne kemi pas edhe eksperiencët të tjera, për shumë në emision në Aromë Shkodre. I pari ka qënë Kristi, që ka qënë në emision tek ne, bile ka qënë dalje ati e parë televizive në emision Aromë Shkodre. Pasa ishte dhe Alberti. Mi po dhe Kristi dhe Alberti nuk janë në Shqipëri. Pra ka zidhur tregun e huaj. Qëfar të ndodhë me ty gjysë? Nuk e di, por alon besoj që mund t'jem të ata dy artista. Besoj që do jemi unë jashtë. Që mendoj që... Të zgjellim tregun e unë. Do kërko, po pa tjetër, që të vlerësojnë më shumë puna i jote dhe... Të vlerësojnë më shumë puna i unë se... Kesh të bësh më shumë sasi klientë, sepse largimet jam djerë në Shkodër edhe në këtë loj profesionit të të rime?
Jo, largimet e profesionit jo njës. Dhe më thënë të rinjë që ata kontingenti që mund të bëjë tatuazh, ka shkuar për një jetë më të mirë jashtë, kështu që automatikisht... Po, këtë e por jo, mirë, nuk është njëte, nuk e besoj që mund t'jenë njëte... Nuk është ndjerë, sepse desa vjen 60 vjeçarja, po çfarë, po të pas ke dyshu, ke bërë rokat moshave, dhe që... Çfarë në sugjeroj për 2023-in? Për gjitha dhe që janë duke na ndjekur, thotë, okej, do të provoj. Kur ajo, ta bësh i tatuaz, pa tjetër. Më sugjeroj që 2023-in. Nuk e di, thjesht e du që mas me pas këtë frikën e tatuazhit, se shumica e kanë që mund t'i bajnë keq në gjak, mund t'i bajnë keq. Po, sa është jetë gjatësia atyre që edhe bebet e syve i bëjnë? Ta shata... Sa është jetë gjatësia që bushë komplet dhe kryo një imazh krejt tjetër? Nuk e dija, dhe matë pjesë nuk u alon, dhe më thonë, nuk ka orë njëri që mund tjetë ashtë i fiksum sa në kalurë. Dhe ratë pas. Në ratë pas, por për jetë gjatësia e tatuajët ashtë e pa fundë, unë dhe... Po. Sa, mos tjesh mua. Po, shojnë që janë moshat reja dhe një pyetje, para se të shprehim se çfarë janë prirjet e 2023-it. Po shikoj krah të plotë, e shoh ja këtë djalin nuk është më shumë se 20 vjeç, 25 maksimumi. Kur trupi fillon edhe ke parasysh nuk po ta kesh gjithmonë, ti shikon burra që martohen edhe vërtet fëmijët i bën gruaja, do të thënë lind në bark, jo se s'ka dhe kontribut burri, por me idenë që burra çuditërisht marrin ca kile, kur bëhen baballar. Po, a ke shiko, është edhe kjo. A ndikon kjo në transformimin e tatuazhit? Kjo që thotë është shumë një diçka e përhapur që mund ta kemi bërë lajm kot për mendimin tim. Sado, shiko, kur bëhet tatuazhi, sado dorën e vogël ta kesh, mund bëhet tatuazhin aty, dhe pastaj mund shnoshet dora pa e xhan. Po. A ç'hapet atë tatuazhi? Pse do thosh se tatuazhi është ngulën lëkurë? Po. Mish. Dhe i takon sa të hapet lëkura, një është hapet edhe tatuajin. Okej, okay, pra ndikon, një hapje uniforme. Në pas të ta bash tatuajin mosh 10 vjeqare, po thona që nuk ka shans me në bokush, normal që ka me ndërshu kur të bash 20 vjeq, ose 25. Cila do t'ishtë mosha ideale për ta fillu tatuajin e parë? Mosha ideale për tatuajin e parë, unë tha moshen 19 vjeq, 19-20. Jo më poshtë, sepse i duke u zgjatur. I pjekun, jo, nuk e kam në të aspekt, për thjesht, i pjekun edhe din qa banë, din qa dhe me bëha tatuazh. Okej, kjo është mirë. Kjo është mirë. Atëherë, i kthemi, sepse ka të rinj, ose edhe, po, kemi thënë 60 vjeçare në këtu, edhe gjitha gratë, gjitha ato që e kanë pasë, ndërse ka realizu, ka ardhë momenti që ta realizoni, po fillojnë ditët dhe ngrota, kështu që shpejt e shpejt një tatuazh, nisën me ndonjë të vogël, për shkak unë gjithmonë kam pas dëshirën, që të bëj një nuse ka kashare këtu. Në qafë. Edhe nuk e shikoj, po dhe më pëlqen duke sikur është ndalur në natyrë. Unë jam shumë e lidhur me natyrën, edhe një nuse ka kashare këtu. Po, është një tatuazh i ta kanë që jashtë me kuptim, më kujtohet që ka kuptim për ty, mbasi e lidhur shumë me natyrën. Po, jashtëzakonisht. Është shumë shumë e bukur. Çfarë janë prirje për 2023? Çfarë do të sugjeroni diku që s'e ka vendosur akoma imazhin? Unë i sugjeroj vetëm një diçka që kur ta mendoni një diçka, hajdeni fillë, bani mos pritni, jo po një vit, jo po disa muaj. Që... Po, ku të gjejnë? Të më thënë, studia e të ku është? Po, studia e më është për momentin, studia e më është të kompleksi uraj. Po. Të kompleksi uraj, sa kalon gjambon. Pra, mund vinë aty të lënë një takim? Po, mund vinë të lënë një takim, edhe mund flasim për të idejën e ty nëse ka do njërë që nuk vinë me ide, nuk vinë me ide, nuk vinë me foto, vinë me ide, jam kuptan, gjatë bazë të ideve tyne, ne i shprehim disa gjëra. Po, bëjt skica para prake, shikohet nëse e përqen. E ngjisim skicën, kuptan, shohim, ai ban, zban, nuk e pëlqen, e pëlqen, kuptan? E kuptan. Ndërkohë që në rrjetet sociale, pasi dihet që duan edhe pak video më shumë, ne u duam edhe në emisionin tonë, po janë dhe rrjetet sociale, ku të kërkojnë, çfarë konkretisht adresash? Rrjetet sociale vetëm në Instagram, gysitato 36. Ok, pra klikoni shpejt aty, po, i shikoni video. Mund gjenë lloj-lloj punimesh, lloj-lloj idesh, çdo gjë mund gjenë aty, sepse kena boll punë. Po, Gysi, ty vetë nuk të pyta, ke tatuash? Jo, nuk kam. Ja, nuk besoj. Do ta bëjësh me befasive të tilla ti? Si ka mundësi? Jo, asnjë tatuazh nuk e ke ti vetë? Asnjë, nuk kam asnjë tatuazh. Si ka mundësi? Për të vetëm në arsye se kam qef me kanë i veçantë ndër tatuazhistë të tjerë. Okay, pas i lloj tatuazhi. Vdes mbaj tatuazhe se dhe nuk jetë të duar që të shkosh ose Albertit vetë kur ke bërë kursin. Po Alberti më ka lu. Po. Më bëj një ose. Më ka lu, domethënë që më thotë na kurite, mbaj tatuazh, por
kam forcë të adurojë të mollë, mos bëja si të adurojë, se kam qefë me kënë i veçanë, nuk kam qefë me kënë si të tjerë. Shumë e veçanë, një se shumë e qëdiqë, në gjitha dhe që ka të gjutë të tatuazhistë që nuk ka, shumë e mishme. Shkodë dhe më thonë për i këtë mjofë, no? Që nuk kam shkodë i taj tatuazhistë që s'ka të adurojë. Po të shputa këmbës, ku nuk e shikonë, ose më do i vënd ka. Jo, asoj. Okej. Gjysi ishe shumë knajsi që të patëm në studio, që bëm të bised, që hoqëm me rakun e gjitha tyre, që uroj të kemi të zitur dëshirën e mjaftrive, që duan ta të tregojnë personalitetin e tyre dhe me një tatuazhe, bëjnë më të lehtë komunikimi, sepse identifikohen, duhet bëjnë shumë kujdes atë që zgjedhin, që të mos pendohen me një herë. Po jeta është e gjatë tani, ne nuk mund të marrim nga herë marrim një person e sa pëlqen edhe jemi pasaj me një tjetër. Kështu që jeta është e gjatë. Janë modifikimet për këtë gjë, pa llogaritur që ekstremi janë edhe rrezet lazer. Po ajo është hequr atë gjë që. Kështu që gjithmonë ka një zgjidhje. Jeta është e shkurtër, shijoj ato verash përpara, bëj një tatuazh te gysit tek adresa të njëjtë profesionist. Kompleksi uraj. Kompleksi uraj mund ta gjeni atje për lëm takim dhe në rrjetet sociale që u bë tash më qartë. Mirë. Ne do të vazhdojmë në emisionin tonë, kemi dhe një reportazh këllë, shumë të ftojmë që ta shohim së bashku, është një reportazh i realizuar në Gojan, te ure Gomsiqes, tani edhe sa të nuk e dini, shkoni në bashkin Vaudejs, pasaj dhe shkoni në drejtimin për rrugën në Koma, dhe shikoni një urë të gjatë, qëfar ustimi. Në ndishtin në këtë ecje të klubit Araboshi që kemi bërë dhe në një lartësi 620 metra. Nuk ishte shumë e larë, por pejsazhi ishte maramëndës. Në ndishtin në këtë udhëtim do rikthehemi në studio për të bërë edhe mbylljen e emisionit. Sfidojmë përditshmërinë me problematikën e saj dhe i bashkohen natyrës pothuajse çdo fundjavë, tek cilat gjejnë paqe shpirtërore dhe ripërtëritje fizike. Janë antarët e klubit të Araboshi Shkodër, të cilët tashmë e kanë kthyer në një traditë që fundjavat i kalojnë në opsionet e pafundme që dhuron natyra në veriun e Shqipërisë, ku zbulohet gjithmonë një destinacion i ri i pashkelur më parë nga këmba e vizitorëve. E ky destinacion kësaj rave do t'jetë në bashkinë e Vaudejës, pikërisht në fshatin Gojan, në kodrën Leja Dushkut. Fillimisht do të bëhet një ndalesë buz liçenit të Vaudejës, sa e paqë është natyra këtu edhe në dimër. Vërtet që mungon gjelbërimi, por si përfaqja lëmuar e liçenit të dhuron një pamje mjaft relaksuese për syrin e çdo vizitori. Në këtu udhëtim janë 29 antarë të klubit Araboshi Shkodër, aq të njohur tashmë për teleshikuesit e emisionit tonë. Aron Shkodër! Majta marqa! Do të përshkohen vetëm kilometrat e parë të rrugës që të çon në Koman. Të gjitha mjetet me të cilat të thojmë, do të ndalen poshtë urës së Gomsiqes, pasi rruga më tej do të vijojë në këmbë. Antarët e klubit Araboshi Shkodër do të zhvillojnë një ecje në relief malor rreth 8 km vajtëardhje me piknisje dhe pikëmbëritje urën e Gomsiqes. Kodra që u ngjit kishte lartësinë 628 metra mbi nivelin e detit, lehtësisht e përshkueshme edhe nga fëmijët e Araboshi Junior, që kanë bërë ngjitje akoma më të vështira se kaq. Tashmë eksperienca e fituar ndër vite në ecje të tilla ka shtuar kulturën të grupi për pajisjen me mjetet e nevojshme gjatë udhëtimit. Treja që na kanë ardhur në bashku për herë të parë, i mirpresim dhe ju urojmë ecje sa më të lehtë. Sot destinacioni është Leja Dushit,
edhe do të jetë një ecje normalisht e lehtë. Në varësillet e ecjes do të ecim me hapin e madh të avashtit. Nuk themi madh doptit, madh avashtit. Pra, do të mundona që t'jena tanë bashkë në maje një grupë, d'akord? Atëherë, uj keni marrë me vedi, besoj çantat, gjana, që keni pas makini keni marrë. Atëherë, ecjet lehtë edhe fotot bukra. Fillon ecja. Do mbahet një ritmi nga dal, pasi në përbëri të grupit, ka profesionist, por ka dhe nga ta që sot u thonjë për hirtë parë, ka gra dhe fëmi. Vitori është njëri në grup nga Lezhë që i është bashkuar klubit Araboshi përmes publikimeve në rrjetet sociale. Po, Vitor, kjo është eksperienca jote e parë? Në përjetje? Me grupin Araboshi. Me grupin e Araboshit është hera parë. Hera parë. Ndërkohë, ke eksperiencë me ecje? Do pa apo jo? Po. Çfarë eksperiencë ke për ecjet? Për ecjet i alluroj, i du. Aha. I një ku vazhdimisht ku me kë lëvizjet e tjera. Me kë lëvizjet e tjera. Kam pas i grup. Që jena kanë miksum për Tiranët. I qëndrushëm, grupi qëndrushëm? E, goxha i qëndrushëm. Po. Por për efekt punët, angazhimeve të atyne, atëherë u shpërbën pa grupi, kur kishin kohë ata s'kisha unë. Qartë. Kur kisha unë s'kishin ata e shtohë e kundër ta, pak a shumë. E kuptoj. Shkodër Lezhë, kjo nuk të sjetë pengesë për të ardhë nga Lezhë sa herë që bëhen lëvize këtu. Pare. Me profesion? Mësues edukimi fizik. A, oke, okay. Një mësues skulpturë që nuk do na lodhet sot. Dhe një pyetje. Statusi? Beqar, martuar. Beqar. Të bën përshtypje që sot ka shumë goca me vete, femra me vete. Po shqyr mursion. A do ti u gëzove sot? Se nga kjo arsye? Shqyr mursion. Oke. Mund të ndodhë një histori sot apo se u mësua me këtë Big Brother? S'di gjë. Ja. S'di gjë. Oke. Tashi po ti i gatshëm je domethënë. Tashi edhe hiking, edhe ecja pak a shumë si Big Brother jashtë po. Oke. Fillimisht ecja do të niste nëpër monopate dhe mëtej në një rrugë gjerpërueshe e cila fare mirë mund të përshkohet edhe me makina. Her pas here bëhen pushime të vogla për të shijuar edhe natyrën. Përgjatë gjithë kilometrave që do të përshkojmë, do na shoqëroi pamja e liçenit të Vau Dejsit. Mund të konsiderohet si udhëtimi i Araboshit Shkodër me pjesëmarrjen më të madhe të grave. Sa më shumë që ngjitesh, aq më shumë peizazhi i liçenit të Vau Dejës të mrekullon me përmasa dhe format gjeografike, pavarësisht të stinës së dimrit, që nuk arrin të zhvesh kurorën e pishave, konturuesen e ujrave të pastra. Të lodhët? Jo. Para kamrës si busishim neve. Galer shuajn flamurin shqiptar që valvitet. Martini është flamurtari. Martini, come va? Bene. Bene. Okay. Mata, tutto bene. Okay, tu da dove sei? Io sono dell'Argentina. Ma oggi tu mantieni il bandiera albanese. Albanese. Ma perché? Ma perché tu? Per l'orgoglio, è stato più di un anno qui in Albania. So l'amore della terra e il carino della gente, della famiglia. So mi piace. Ok. Mi piace un po' di colore. Grupi i grave mban një ritëm më të ngadalt dhe jo për shkak të pamundësisë, por janë zhytur në biseda të gjata. Nga je? Where are you from? Polonia. Polonia, okay. Ke kohë në Shqipëri? Like almost a year, like 9 months now. Okay, cila është arsye që ka ardhur? I like the country, I like the nature. Okay, më ka ndonjë mision ose ndonjë punë konkrete? I work online, so I can choose wherever I want to live. And I chose Albania for now, just because I love the nature and I love the country. Okay, yes. Nga busjeshja nuk e shoh të lodhur, pra nuk je lodhur as pak, ha? No. No, I love nature, so I love hiking and I love it. Mm-hmm.
pas një ore tjetër udhëtimi bëhet një pushim i shkurtër. Këta me fol tuk isha. Në detyr, në pozicion në arkeologut, apo është mirë i bashkosh edhe grupit që mund të shpërndash informacion gjithësi? Absolutisht, është nësi gjithmonë dalësh në territor, se gjithmonë ka gjurmë si të objekte të reja që vërhen, inspektohen, vëzhgohen, atë pasionin e gjurmimit të gjurmë arkeologike. Në zona këtu ka potenciale, ka gjurmë arkeologike në territor. Mirë është me dalë edhe me shoqërinë, po edhe me pa atë në aspektin e arkeologjisë. Pas 6 ditëve të forta pune, ku ka si krevatin? Ja, krevatin një atë e kena s'na hek kosh në darkë. Pa ka fillu krevatin mi mojtë më në largë i fije banorë, se të nejtë me Luizin ma shumë se me krevatin, të shë i parcialin dhe në tretë natës. Se ka mundësi, dominojnë femra sa ti? Pa jena me fatë. Beku mes femrave. Si ka mundësi që në këtë udhëtim janë më shumë ato se meshkujt? Po, në fakt, më thanë drejtën, kena bërë një promocion tek fasha jonë në Facebook të Tarabushi Shkodër, edhe njerëzit kanë fillu me na njek edhe me tregu interes, bile fakti që kena edhe prej Polonijet, prej Argentinet, prej Shëngjinit, edhe vajza që janë këtu në Shkodër, që sot bile s'po fliqa me dentisten që është për herë të parë me ne, dhe thot kam kanë kaq ofër në Shkodër, edhe se kam ditë për grupin tuj, kam ulëtu me njerëz prej Tiranës, edhe ka edhe një kost të tjetër edhe ndryshe, domethënë është me kosto, kurse ne gjithmonë jena në ultime shumë bukur nën kosto. Një prezantim sepse më sapo shoh, je një personazh i ri për Tarabosh. Po, është hera parë me këtë grup. Emri? Unë jam Eni. Eni kush? Elbasani. Ah, se thanë Elbasani, menduam se je nga Elbasani. Ja, Shkodra. Ti je Shkodranë, mi je Elbasani? Po. Mjamër nuk e di kohën e kohër, por i këtë mjamër kam, po jam Shkodranë. Qartë, me profesion i dentiste? Dentiste, po. Oke, dhe sa vëshirë e parë qërë? Me këtë grupë, po. Se baj shpesh ultimet tjera. Po, edhe grupe tjera. Në përgjësi... Rego, oke. Po. Por është tjera, por edhe do i bashkohem sa herë që të bëhet. Në impact të parë, çfarë të pëlqeu ose të bëri përshtypje, pavarësisht se fillimin tim. Mikpritja, grupi është shumë të bashkuar, harmonia, çdo gjë, alegria e grupit. Okej, sot nuk po i marrim mungesa, atëherë do i marrim mungesa. Po, ja, do jem se zban. Na thoni za. Pak trastare të Tarabosit, por nga i hetë gjelozojmë kërë që kajmë me ekipe tjera? Ekipe jo me shoqëri, se nuk dënë pasha kalal bëgjësime, ja, nuk përzihem me grupe tjera. Të qenë ka sfidat e forta? Jo, sfidëm njerëzit, nuk ka rëndësi kush ka ju, rëndësi ka njerëzit. Ka të më të latë, të shkonte më edhe më të latë? Edhe ato, po kur është mundësia, nuk jena më 20 vjeqë. E kuptoj, më duket mua, po ke hikë dorë nga tatuajët? Tatuajët, jo se kam hikë dorë, po s'kam kohë. Nuk vjen të gjitha? Lumë kush i bërë të gjitha? Po vjen vera, që të zgaqen a i fi. Por i daloj që ata që jam fort busjeshin edhe pas disa kilometrave të zore. Dejta është të kena një dejta, është të shojnë të shëmropën. Oke, mua më bëmë përshype që ju jeni një familje që meni fëmijët me vetëm. Po. Është Mona Lisa dhe? Dhe Noeli. Noeli. Fëmijët dëgjojnë gjithmonë, e kanë me dëshirë, janë pesë. Po, kanë shumë qefë, po. Pjesët Arabosit, Scout, Albania, kanë shumë qefë marë. E keni mundjen e fjetur ju që fëmijët janë me ju, nuk janë në shoqëri të keqe dhe nuk janë në internet? Normal, plus që është edhe një grup shumë i mirë, një grup shumë kompakt që janë shumë... Mi fjallë të tonë janë fëmi shumë të mirë, njërës shumë të mirë, si të grupi junior, si të Tarabosh i të rritorve. Fotografit fiksojnë kujtime, vlerat të cilave do të shtohet pas disa vitesh. Edhe pse në lartësi mbi 600 metra mbi nivelin e detit, lulet e para kanë çelur. Thank you.
janë përshkuar rreth 4 kilometra për të arritur deri këtu në një relief malor. Në majtë të Kodrës, një ferm e cila është e heshtur në këtë stin. Mësojmë se maja e Kodrës ka një lartësi rreth 620 metra. Maja e Kodrës përbohet nga gurë duke humbur butësin e faqeve të saj. Ndihemi se sfiduam lartësin dhe kjo na jep kënaqësi. Ja vlen të ngjitesh deri këtu për të parë nga larg gjithë luginën që lidh liçenin e Vaudejës me Komanin. Grupi do i largohet pak fladeve të erës në një kënd pak më të ngrohtë. Të parët mi që na mirpresin janë qenjtë e fermës të cilët u misuan shpejt me ne. Me që është momenti për të konsumuar drekën në formën e një pikniku, të gjithë nxjerrin dhe ndajnë bashkarisht ushqime që kanë marrë me vete. Para se të zbresin nga Kodra e Leja Dushkut, antarët e klubit Raboshi vendosen resht për të parë liçenin e Vaudejës nga lartësia maksimale këtu. Po, njërë, si po ju duke dita sot? Super krejti, në këtë në herë i tesh. Po, i pasha dhe qenjtë aty, ju patët fringa ta, apo jo? Jo. I shfarë, se keni problem? Jo, fare dhe kjo goca këtu, që më bën me shenjë që jo, mos më zirë mua, ku ka këtu në emision dalin të gjithë? Si ka lovë dhe tani? Mirë, mirë. Po të shofë që paske vetëm shofë, që shofë nuk kesot? Ja, problem, ha? Pak problem. Pak problem, po dhe këto shofë që më duken shumë mirë, paske dhe motrat kuptohet. Pamja super madhështore liçenit poshtë. Një pjesë e bisedave u vërtitën rreth Big Brother VIP Albania, ku patjetër që pjesa më e madhe e anëtarëve mbështesin të njëjtin lojtar. Mirë deri tani? Krejt mirë. Mirë, ëh? Si ka lut? Mirë. Super. Shumë e bukur. U kënaqshme. Diell nuk patëm, po kishte problem? Jo. Jo. Për sa gjëra ke diskutuar sot? Më thuaj një shifër. Sa çështje i ke prekur në diskutim sot? 15 çështje të rëndësishme. 15 çështje të rëndësishme, të rëndësishme shtetërore apo sociale shoqërore? Më shumë shoqërore, më shumë lokale, shtetërore jasin e marrë me shtetin sot, sepse kena ditë pushimit. Nesër fillojmë me shtetin, okay. Me protestën. Janë në metrat e fundit të zbritjes së Kodrës, asnjëri nga anëtarët e klubit Raboshi nuk shfaq lodhje të madhe. E kanë përballuar më së miri këtë udhtim.
Të gjithë do të sistemojnë mjetet dhe do të bëhen gati për rrugën e kthimit. Këto udhime të shtojnë jetën, jo thjesht ajri i pastër, ngjitjet malore, për qafimin natyrës, por mbi të gjitha shoqëria e pastër, e sinqertë, solidariteti që i karakterizon njerëzit me vullnet, që e vlerësojnë jetën dhe njëri tjetrin. Ky pra ishte udhimi që ne realizuam, shpresojmë t'ju ketë pëlqyer. Gjithata që në këtë emision të sotëm kanë pritur motive për të bërë qoftë një tatuazh nga Gysi, gjithashtu edhe udhime nga klubi Taraboshi, mos harroni, jeta është e shkurtër, prandaj merrni iniciativën dhe realizoni si tatuazh dhe si udhimet. Plotësohet jeta dhe më bukur. Ritransmetimin e emisionit do të keni mundësi ta ndiqni ditën e njëjtë në orën 15:30, ndërkohë ju lënë në shoqërinë e programeve të TV1 Channel. Bashkë natën e mirë.